Ditët e fundvitit janë shoqëruar me lëvizje të shumta të shqiptarëve që erdhën në dhe për të kaluar festat. Sipas autoritetit portuar Durrës, në datën 31/12, linja ka funksionuar vetëm në hyrje, me tragetet Franceska dhe Rigel 7 të linjës Bari Durrës, si dhe tragetin AF Claudia I linjës Ancona Durrës, dhe janë përpunuar 1363 udhëtarë dhe 642 mjete. Ndërsa në ditën e parë të këtij viti linja ka funksionuar vetëm në dalje. Drejtportit të Barit kanë lundruar dy tragete, Franceska dhe Rigel 7, dhe janë përpunuar 1008 pasagjerë dhe 271 mjete. Dita e djeshme duket se ka rikthyer normalitetin. Tragedet kanë kryer lundrime në të dyja drejtimet dhe janë përpunuar 1318 udhëtarë dhe 397 mjete, 1214 pasagjerë në dalje dhe 104 në hyrje. Po kështu, edhe ditën e sotme, tragedet kanë mbërritur në orarin e përcaktuar, pa shënuar vonesa, pavarësisht motit të trazuar.